Drejtësia është një prej parimeve themelore të domosdoshme për funksionimin e shoqërisë njerëzore. Kur ajo cënohet, efektet e saj ndjehen shoqërisht dhe individualisht, edhe pse ato individualet janë më pak të dëmshme, janë më të ndjeshme. Por pse pa drejtësia është pjesë e shoqërisë njerëzore, si funksionon, që rëndësi ka dhe pse duhet të interesoj dikujt? Në përpjekje për të mësuar rreth këtyre pyetjeve, mund të ndihmojnë shumë shembuj konkret të rasteve të shkuara dhe bashkohore për ta parë drejtësinë në kontekstin e saj shoqërinë njerëzore. Që në fillesat e filozofisë moderne, në filozofinë klasike, Sokrati thekson se ndryshe nga gjallësat e tjera, drejtësia është virtyti i posaçëm i njerëzit. Drejtësia nuk ekziston në natyrë përveç se si rezultant e forcash të ushtruara mbi trupa. Ajo mund të ekzistojë vetëm në gjirin e një shoqërie të qytetëruar e cila ka fuqinë dhe urtësinë e nevojshme që të merret me organizimin e forcave. Pra, ajo ka kuptim në gjirin e një bashkësie shoqërore, sikur edhe ajo e luanëve ose milingonave e të tjerë, por që në dallim me to veprojnë nën pak a shumë të njëjtën kornizë vlerash intelektuale brenda kulturës së tyre. Kjo bashkësi shoqërore, trupash të fundmë, vlerat kulturore të së cilës trashëgohen intelektualisht në kohë brenda bashkësisë së saj, njihet si popull. Ai dallon nga popullata e tij, e cila kufizohet vetëm në të tashmen, e respekton ose jo kulturën e popullit dhe është e brisht. Matematika na zbulon se nuk mund të ketë marrëdhënie të drejtë në ekuacione, apo edhe ekuacione vet, pa pasur më parë kërkesën për një sistem të drejtë vlerave. Kjo kërkesë për drejtësi mes vlerave ka lindur dhe ekziston në popullata të ndryshme njerëzore për shkak të implikimit të një bashkësie më të madhe dhe me kërkesa specifike për të arsyetuar sesa popullata e thjesht shtazore. E kjo bashkësi është populli. Kështu, njësia më themelore ku mbështetet pretendimi për drejtësi bëhet pikërisht populli. Nëse ai rresht se ekzistuari në një popullat, drejtësia kolapson në matje forcash për antarët e saj. Për sa që ka popull, mundet që të ketë edhe drejtësi për një popullat. Si në matematik, për të siguruar drejtësi mes vlerave, nuk mjafton vetëm ekzistenca e lëndës që ka një domethënie të caktuar, por nevojitet edhe vendi ku shtrohen marrëdhëniet mes vlerave. Pikërisht këtu hyn në lojë shteti. Shteti, po ashtu si popullata, ekziston gjithnjë në të tashmen. Ai është tërësia e gjendjes së gjërave në të cilën vendoset një popullat ekzistuese. Për shembull, paaftësia e popullatës në masë për të shkruar pa gabime gjuhën shqipe, sot është dukuria e gjendjes ekzistuese të shtetit ton. Jo vetëm e individëve që nuk dinë ta shkruajnë sakt. Kur dikujt i shkon vetbetiu në mendje të bëjë diçka në një mënyrë të caktuar, ndodh sepse është shteti vendi parakusht i garantimit të kësaj mundësie. Për shembull, në Shqipëri, vendi ku aplikohen rregullat e sotme të shtetit shqiptar, nuk janë vetëm shqiptarët që shkelin rregullat e trafikut, por edhe italianët, gjermanët, amerikanët e kështu me radhë. Një lloj, si për shembull, në Gjermani, nuk janë vetëm gjermanët që i respektojnë ato. Është pikërisht këtu që ka kuptim shprehje e disa mendimtarve si Deleuze dhe Guattari, ku shprehin se prodhimi shoqëror dhe marrëdhëniet e prodhimtarisë janë një institucion i madh dëshire shoqërore dhe se afektet dhe shtysat e individit janë pjesë e vet infrastrukturës së tij. Drejtësia, ekonomia, arsimi, mirëqenia dhe siguria janë disa aspekte themelore të ekzistencës së popujve sot. Ndërkohë që populli është kushti këtyre kërkesave të pamundshme, shteti në këtë rast është në shtrati i përcaktimit të mundësisë së këtyre kërkesave. Në këtë kontekst mund të kuptohet domethënia e shprehjes shteti fort, që është krejt tjetër nga ajo e një shteti të dhunshëm, i cili përputhet më shumë me karakteristikat e një shteti të dobët. Edhe një shteti i dhunshëm mund të konsiderohet një shteti fort, por vetëm në kontekstin e tiranisë së cilës i shërben, jo në kontekstin e popullit. Shteti përbëhet nga institucione shoqërore që mundësojnë ndërmjetësimin e marrëdhënieve mes individëve dhe grupeve sipas rasteve konkrete në bazë të interesit të përbashkët, fuqisë krijuese e ndërtuese dhe nevojave shoqërisht individuale e jo individualisht shoqërore. Duke qenë se nevojat individuale e shoqërore të një populli janë të ndryshme në kohë e në vend, ndërsa burimet dhe mundësit janë gjithnjë të kufizuara, nevojitet që shërbimi i tyre në popullat të bëhet sa më i drejtë. Por udhëheqjen e punëve shtetërore në një drejtim të fuqisë, nevojave dhe interesit të përbashkët, ekziston një agjenci e posaçme shtetërore që njihet si qeveria. Qeveria në demokraci angazhohet për drejtimin e punëve shtetërore në gjendjen e lirë të shoqërisë, duke u mbështetur te burimet dhe dijet që i besohen prej saj në dispozicion. Prandaj, për një qeverisje sa më të mirë, që është kusht për sigurimin e një gjendje sa më të drejtë, nevojiten edhe dy kushtet e mëparshme.
Përkatësisht, ndërtimi dhe ekzistenca e një shteti sa më të fortë në shpërndarjen e mundësive dhe angazhimi i popullatës në krijimtari dhe prodhim në gjendje të lirë për sigurimin e këtyre mundësive. Vetëm në këtë mes, një qeveri mund të angazhohet në nëndëqen e punëve sipas sistemit të vlerave shoqërore të popullit të saj. Një qeveri nuk mund të jetë e drejtë nëse kërkon të imponojë një sistem vlerash të ndryshëm nga ai i popullit të saj mbi popullatën e saj. Në këtë rast, ajo do të ishte ose një qeverisje e një qeverie të paaftë për funksionimin e saj, ose përndryshe e një qeverie të kompromentuar që punon fshehtazi në shërbim të një interesi tjetër nga i popullit të saj. Zakonisht, një qeverisje kompromentuar organizon veprimtarinë e saj për dobësimin e shtetit, duke i vënë institucionet e tij në shërbim të ruajtjes së gjendjes së padrejtë të gjërave. Ky është një kusht i parë për krijimin e gjendjes së padrejtësive dhe një tregues kyç drejt përgjigjes së pyetjes: pse padrejtësi? Në një qeverisje të padrejtë, pushteti qeverisë nuk buron më nga populli, por nga nënshtrimi i tij. E kështu, veprimtaria e saj kthehet në një objekt shkak të padrejtësive të reja. Zakonisht, antarët dhe mbështetësit e saj forcohen kur populli i saj dobësohet dhe është pikërisht kjo marrëdhënie e shdrejtë që e motivon një qeveri të caktuar për t'u angazhuar në këtë rol. Ideja se të mirat në jetë vijnë nga autoritete supreme, të cilat kërkojnë vetëm bindje dhe dashuri pa kushte, është një papjekuri e shpirtit njerëzor, e cila lulëzon prej vështirësive të jetës njerëzore. Pikërisht mbi iluzione të ngjashme, krijojnë kushtet e favorshme për shfrytëzim të padrejtësisë në kushte nënshtrimi. Ky iluzion i shërben shkaktimit të padrejtësive në mënyrë të dyanshme, si për ata që përgatiten për të pranuar padrejtësinë, si për ata që përgatiten për ta organizuar atë. Padrejtësit janë të vështira të shkaktohen ndaj dikujt që ndodhet në gjendje të mirë. Për të siguruar mundësinë e një padrejtësie ndaj dikujt, normalisht është më lehtë nëse kryhet në gjendje të tij të dobësuar. Prandaj, dhe për të gllaboruar pasuritë e një populli, zakonisht ja dobësojnë atij shtetin në fillim. Por, për të arrëzuar drejtësinë e një sistemi dhe për të kthyer padrejtësinë në mjet pushteti mbi tjetrin, nuk mjafton vetëm me qenë të padrejt vetë personat e subjektit të interesuar, sepse ashtu identifikohen dhe ekspozohen lehtë, por nevojitet që padrejtësinë ta kthejnë në gjendje të zakonshme për tjetrin. Për të kthyer padrejtësinë në gjendje të zakonshme, nevojitet kriminalizimi i shtetit, e për të kriminalizuar një shtet, duhet që organizimi padrejtësive të bëhet në rendin e ditës. Praktika na mëson se nuk ka mënyrë më të mirë për kthimin e padrejtësive në gjendje të zakonshme sesa nëpërmjet motivimit për padrejtësi të grupeve a individëve me përgjegjësi të mëdha në rrethana të jashtëzakonshme fuqie të veprimit, sikur ata në qeverisje ose ata në drejtim të korporatave që merren me organizimin e shërbimeve masive. Angazhimi i tyre për organizimin e padrejtësive thehet në motivim për ta, ku rruga e padrejtësisë paraqitet për ta si dhe zgjidhja më e lëvërdishme në rrethana gjithnjë më të vështira e të pashmangshme. Veprimtaria e tyre kthehet në një lloj progresivisht rritëse në drejtimin e gllaborimit të hallkave të tjera të shoqërisë. Kështu, padrejtësitë e organizuara thehen në rrath krimit të organizuar politik brenda shoqërisë, si në nivel qeverisjeje, ashtu edhe si përmarrjeje. Mëtej, produkti i vazhduar i shtetit të kriminalizuar bëhen ata që njihen si specialist ose teknicien të politikbërjes dhe teknicien të menaxhimit të sipërmarrjeve. Tagrat e specialistëve të politikës dhe sipërmarrjes janë vend maskimet e preferuara të llojeve kriminale të politikanit e sipërmarrësit, atyre që në thelb i përçmojnë dhe përçundojnë më së shumti cilësitë politike të njeriu. Aftësia e tyre kryesore nuk është prej fillimit që të krijojnë padrejtësi, por nga se pushteti i tyre bazohet te gjendja e padrejtë e marrëdhënieve dhe se prej padrejtësisë nuk mund të vijë gjë tjetër veç më shumë padrejtësi, ata mund të vazhdojnë të rrojnë vetëm si artizanë të saj. Për këtë, ata mund të mësojnë të instrumentalizojnë gjithçka duke e kthyer në stil jetese. Partin, gjuhën dhe median si mjet e përnxitjes në përçarjes popullore. Privatizimin si mjet për zhdukjen e të mirave publike. Arsimin si mjet për shturjen e kulturës. Ndërtimin si mjet shkatërrimi për zhdukjen e objekteve të historisë. Pushtetin si mjet për sigurimin e padrejtësive. Mjeti nuk tregon asgjë për qëllimin për të cilin përdoret. E gati, çdo gjë mund të kthehet në mjet. Padrejtësia për shpirtin e infektuar është sistem në të cilin ekuacionet nevojiten që të ndryshohen vazhdimisht për t'i dhënë kuptim bashkësisë së tij të vlerave, gjithnjë më të reja, gjithnjë më të vogla në numër. Në këtë rritje progresive të nevojës për ekuacione të reja, subjekti i tij politik shkatërrues gjithnjë më pak zbulon e gjithnjë më pak gjen zgjidhje.
Një shpirt i tillë e ka të vështirë të përballet me drejtësinë, sepse ka shkuar tepër larg në rrugën e padrejtësisë, saqë vetëm ideja e distancës për të kthyer në rrugën e drejtë, me vlerat që i kanë mbetur në dispozicion, ja thyen menjëherë vullnetin e rregjur nga ligështia. Sistemi progresiv i gllabërimit të botës së jashtme i është kthyer në sistem progresiv shkatërrues të vlerave të botës së tij të brendshme. E vetmja gjë që i ndihmon këta individ të ndalojnë në mënyrë të shëndosh në rrugën që kanë nisur, është vetëm shoqëria e shëndosh, nëpërmjet përqundimit të së cilës ata mbijetojnë. Nuk vjen drejtësi nga padrejtësia. As në qeverisje e as në sipërmarrje nuk mund të ketë specialist apo teknicien të veçantë, pasi të dyja këto veprimtari kërkojnë përfshirje sa më të gjerë të kulturës e prodhimit shoqëror për të menaxhuar. Në këtë aspekt, ato janë dy nga punët më të vështira që vetëm me drejtësi e me mbështetje nga shoqëria mund të jenë të dobishme shoqërisht për individët. Nuk mund të jetë veprimtari politike, diçka që rezervohet vetëm për aftësinë e dikujt. Që të jetë politike, duhet së paku që në parim mund ta bëjnë edhe të tjerët. Në një sistem të drejtë, janë qytetarët ata që janë politik, punëtor, të dashur, të përkushtuar, të kulturuar, etik, të angazhueshëm, të virtytshëm e besnik. Padrejtësia e shoqërisë njerëzore e ka një dobësi në natyrën e saj. Është e pamundur që ajo të dominojë absolutisht, sepse padrejtësia sundon dhe ushqehet vetëm mbi drejtësinë. Mund të vendoset drejtësia nëse rreshtet padrejtësia, por nuk mund të ketë padrejtësi në mungesë të drejtësisë. Gjendja mbi të cilën mund të mbijetoj si parazit. Prandaj, padrejtësia në shoqërinë njerëzore është e destinuar të dështojë në një mënyrë anë një tjetër, ose në katastrofë, ose në drejtësi. Ose duke u shuar shoqëria njerëzore, ose duke u vendosur drejtësia me forcat e shoqërisë. Sistemi i drejtë nuk është produkt i rezultateve zgjedhore, por është produkt i punës dhe jetës që bëhet në vend ndërbreza. Gjërat që i duen dhe i kërkon secili prej shumë kohësh, që nga drejtësia e deri tek ekonomia, që nga edukimi e deri te shëndetësia, që nga liria e deri te fuqia, janë gjëra që nuk ka fuqi tjetër madhore që mund t'i siguroj, përveç asaj së shoqërisë së tërë. Për sa kohë që shoqëria të shtypet, nuk ka as parti, as autoritet në botë që mund t'i siguroj ato. Nuk mund të ketë drejtësi me institucione që i shërbejnë pa drejtësive për ruajtjen e gjendjes shoqërore të individëve ose grupeve të caktuara në kurrizë të mirëqenies së përbashkët, po ajsa nuk mund të ketë drejtësi duke u shtypur të drejtat dhe shfuqizuar liritë popullore të individëve për t'u angazhuar në ndërtimin e fatit të vetë. Drejtësia qëndron në themel të shoqërisë njerëzore, e prandaj nuk është diçka që mund të lejojmë ta humbasim apo ta vendos tjetër kush. Ne jemi vetë lënda, vetë forca, vetë arsyeja e ekzistencës së saj. Këtë potencial të saj mund të aktualizojmë vetëm në kushte lirie shoqërore, jo me diktat në kushte të detyruara. Vetëm kur ta kemi kuptuar dhe angazhuar veten shoqërisht në substancën e popullit ton, do të mund të operojmë në kushtet e duhura që mjetet që kemi në dispozicion t'i shfrytëzojmë për të siguruar më shumë drejtësi.